Ka vetëm një rrugë në për të cilën ecën historia e lirisë. Ajo është rruga e gjakut të dëshmorëve të kombit, të cilët në kthesën e madhe historike ishin të gatshëm të falin gjithçka. E në fund, edhe jetën për ardhin e lirisë. Liria ndërtohet me jetra, ndërtohet me gjak, ndërtohet me dëshmor. Kurse dëshmorët janë deri dhe krenaria e popullit ton. I tillë ishte Niazi Osmani. Sa herë që vjen prilli, po, dhe data 15, tek ne shokt në rikthehet ose në rikujtohet një dhimbje, sepse nga ajo ditë na u ndan shumë luftetarë, bashkëluftetarë, veprimtarë që është të cilët ishin përkushtuar për luftën dhe për kauzën për cilën ishin përcaktuar më herët. Njëri prej tyre që e njof është dhe Niaziu, i cili si i ri ishte i brimosur me ide për kom, për atë dhe, po dhe i gatshëm për të luftuar për të. Dhe lufta për te ishte ideja me cilën ai ishte, e kishte konceptu edhe dhe veprimtarinë e ti. Dhe pa hezitim, ju bashkan gjithë ushtrisë lirimtare të Kosovës. Aktivitetin dhe punën që kemi fillu bashk, kur ai ka përfundu shkollën e mesme, më pasaj ka vazhdu shkollën e lartë në Gjakov, në landën e grupit histori dhe gjeografi. Nga kjo datë, kur ka përfundu ai mesme, edhe si student, aktiviteti i tij është koncentru kryesisht në qashtën kombëtare, mu edhe kjo e ka nxit që ai ta marrë këtë lëndë me qëllim që të mirët me historinë e popullit të vet. Punën e ka fillu në shkollën tonë, rafërdita në Kshnapol, si arsimtar i landës histori. Gjatë kësaj pune, për kushtimi ti, kryesisht ka qenë me nxënës, por në të njëjtën kohë, ka qenë një bashkëpunus i jashtëzakonshëm dhe një njeri human, një sportist i dalluar dhe thjesht me të gjitha tiparët të cilat i posedon një punëtor i arsimit. Vitin 1987-1989 ishin vitet demonstrata të mëdha në mbrojtje të pavarësisë së autonomisë së Kosovës në kuadër të shtetit Jugoslav, ku regjimi serb mundohej që çdo gjë që ishte shqiptare ta shkatërronte dhe ta kthente në dobi të tyre. Ne si tash intelektual ju bashkuam gjitha këtyre demonstratave dhe asnjë organizim nuk ju kemi ndarë. Pas suprimimit të autonomisë, kthehemi në vendlinjet tona dhe punojmë arsimtar. Niaziu në Gadesh dhe Kishnapole, unë në Zhengops dhe në Vërbis, edhe shumë student dhe intelektual tjerë nuk ishin zgjidhje tjera, i kthehemi në vendlinjet tona në mënyrë që mos ta humbim dijen që e kishin fituar me shumë mund. Dhe është e pamuqme pa luft të bohon këto sene, të arrim dhe i të liria. Prandaj, ky përveç asojna që përmen edhe humanitetin e ti. Dumi përmen vetëm dy raste të Niaziut për, si humanist. Për shemë një në vitët 90-ta, ju e dini që financimi arsimtarëve është bërë për 3%. Niaziu asnjëherë rrugën e tij nuk e ka marrë për veti, por gjithmonë rrugën e vet ja ka dhënë kolegëve të tij ose dikujt prej skanorëve. Gjithmonë kjo kon e ka pasur si traditë gjatë kësaj kohe. Vitin 1989 në grevat e Minaturbe, kur ata u mbyllën, Niaziu me shok në disa ka bërë vetë bojkotimin e mësimit në shenjë solidariteti me punëtorët e
minierës. Kështu që komiteti atëherë shumë prap vendosi që ta diferencoj. Mirë po për këtë punë Njazia as pak nuk është mërzi. Për kundra ze, edhe ma tjepër ka fillu punën duke mbledh figura ma të njohura për historisë unë kontore, duke filluar nga Skënderbeu e deri te Ademi Jashorit. Pas 22 vite, 3 mas luftës, flitet për një dëshmor, për një aktivist i cili kontributi së cilit, i të cilit është jashtëzakonshëm. Po ati im ka qenë që unë e kam njoft dhe jam rrit bashkë me te, që është prej shkollës fillore e deri në luftën e fundit. Patriotizmi ti, adhetarizmi i tina, nuk ju ka shfaqë vetëm në vitin 98 kur dulë në skenu që këja. Njazia dhe maherët ishte patriot edhe gjatë punës, edhe gjatë shkollimit, edhe gjatë punësimit, po edhe gjatë jetës tina deri sa dulë në skenu dhe u që këja. Kjo ishe e kohë kur çdo gjë që ishte shqiptare tentoj të shkatrohej në atë kohë. Edhe ne si nxënës të asaj kohë nuk ishim imun për këtë periudhë. Vitin 1982-1987 kanë qenë vite më të qeta. Ne kemi përfunduar shkollën e mesme dhe kemi vazhduar studimet. Si Njaziu, si on, në atë kohë çdo lëvizje që është bënë të mirë të drejtës shqiptare edhe ne i kemi bashkuar. Vitin 1988-1989 ka qenë viti i suprimimit të autonomisë Kosovës, demonstrata, protesta edhe radikale që janë bënë atë kohë. Në çdo këto protesta, në çdo këto veprime kemi marrë pjesë unë Njaziu dhe shumë shokë tjerë pasaj kohë. Pastaj, në të njëjtën kohë, duke parë luftrat, masakrimet dhe padrejtësitë që u bënë ndaj popullit shqiptar, vrasja ushtarëve në shtrinë jugoslave, helmimin nxënësve dhe shumë çështje të tjera, Njaziu nuk njejti më përkryq. Edhe dëshmorët e kanë dashur jetën, por për lirin e kanë vënë atë në provë, duke arritur ta finalizojnë me rënje në altarin e lirisë. Njaziut nuk ju shfaq patriotizmi vetëm e dalin në skenë të UÇK-së, por ai mbahet mend nga të gjithë për patriotizmin e tij dhe atë dhe dashurinë të kahmoçme. Në fillim të vitit 1998, në qershor të vitit 1998, emrohem përgjegjës si historisë lindore për Malësinë Xhegovce. Në Malësinë e Xhegovcit bën pjesë fshatrat Kishnapolje, Gadesh, Slakovc, Xhegovc, Vërbic. Me njëherë fillojmë punën dhe i gjejmë djemët më të mirë të kësaj ane. Emrohen përgjegjës në Slakovc Qerimi, në Kishnapolje edhe Gadesh Njaziu dhe Fetiu, në Xhegovc unë, në Xhegovcin e për në Zenu Nukshini, në Vërbic Remziu, në Peshter Fatmiri, në Bresaq Zvali. Periuda kohore në cilën kemi kalu me Njaziun është një personazh jashtëzakonshëm, një patriot i devotshëm, se si duhet atë dheu, se si duhet liria, kjo ka qenë edhe përkushtimi i tina, edhe sa ishte arsimtar në shkollën fillore, si arsimtar i devotshëm. Ky që në radhë të ushtrisë lindore të Kosovës, ishte që në ditët e hershme, dhe po ashtu kam pas fatin që bashkë me të jemi një ndër koordinatorët e parë ndoshta të zonës operative të Karadakut e bashkë me të ndjerin tash dëshmor Pajazet Ahmetin, Njazia dhe Paja kanë qenë një ndër protagonist kryesor gjatë luftës fundit. Unë që kam njohur, Njaziu nuk ishte dhe se si të përfundojat
atë që kishte andruar të njëtën. Me një guxim, me një temperament, me një bindje të thellë dhe me përkushtimin e tij për vendin. Me Njazi Osmanin, dëshmorin e kombit, jemi njohur qysh para luftës, por jemi njohur më shumë kur ka ndodhur angazhimi në ushtrinë shlirimtare të Kosovës, duke qenë një prej njerëzve më besnik dhe duke qenë i angazhuar në njësitin e Gadishit, pastaj në krejt malsin e Zhegovcit, e që ka rezultu me një fitore të madhe të ushtrisë shlirimtare të Kosovës. Në zonën operative të Karadakut, ne kemi pas njëri u ndërlidhës, i cili edhe ka qenë organizator, edhe ka pruin formata, por pashtu edhe ka ditë organizohet me njësitet të cilat e kanë përbë brigadën një shtatë, një kadrizeka. Është edhe është dëshmu. Gjithanej se UÇK-ja ka qenë një prej guerilleve më të suksesshme në historinë më të re. Këte kanë mundësu njerë si Njaziu më shumë. Njaziu në zonën e vetë përgjithsisë ka qenë përgjithës i njësitit, ka formu njësitin prej iqit, prej i ka bashku njerës e vullnetit mirë ata që kanë dashtë të fitojnë lirin, i ka bashku, pasi që në gjitha zonat këshin filluar të operojnë, kështu që edhe zona jonë pritej vetëm që ta fillon punën duke firuar pra njësitet e para të ushtrisë shlirimtare të Kosovës. Detyra kryesore këti grupi ishte që ti rekrutojmë djemët dhe vajzat matë mirat kësa jane në ushtrinë shlirimtare të Kosovës. Takimet ishin të përditshme dhe shumë të sukseshme duke krijuar një strukturë unike dhe shumë mirë të përgatitur lëvizjes edhe rrugës caktuar për lëvizjen e ushtarëve dhe armatimit në këto anë. Ai këtë punë, jo që i ka mirë prit, po minë që e ka prit me ardhën drejt të kjo. Kështu që ne kemi filluar dan nga dan që t'i njoftojmë edhe njerëzit më me pesh në nivel fshati e më vonë dhe në nivel fshatit për rrët. Që përveç kësoj, aja që ka shumë e rëndësishme. Tani mu Njaziu gjithë ka e murë në durë. Dhe gjitha ato kontaktët, gjitha ato bisedat jenë bërë në shtëpijën e ti, në odën e ti, e cila ka qenë bazë të jathjesht që nga vitin 98 për formimin e celulëve të para, se njësitit të para. Kështu që ne e formunëm një njësit nivel pshati, duke i përcaktu detyrat dhe duke i dhonë përgjësit si cilë ashtë që i takonë. Njazi Osmani, për i vullnetit mirë që ka pas, atë dashurin e rrjedhen e familjes, do të gjenetikën e vetë, e ka dashtë lirin. Kështu ka punua dhe me nxënës të vetë, sepse ka qenë mësus. Dhe ka ronë kontakt me njerës e ushtrisë shlirimtare të Kosovës, të zonës operative të Karadakut, ka marë përgjithësit për me formu njësitin në fshatin e ti, i cili ka po shumë detyra. Ka kry detyrat të një pasjeshme. Përveç regrutimit që ne si ushtri qirimtare e kem pas kështu regrutimi, nuk kem pas nëj zonë, nëj vend caktun ku regrutojmë, po i kem pas njerës të përgjec të fshatrave, të lagjeve, të cilet i kanë përgjith njerës më të mirë nga familjet e mira dhe i kanë reshtu në ushtrin qirimtare të Kosovës. Tregimet për Njazien janë të shumëta sa që për një personazh, për një dëshmor, është më të vërtet, ndoshta unë në tash një kohë gjatë, nuk po muj me i gjetë ato fjallët e cilat adekuate, cilat mundim me përshkru një dëshmor t'il, një aktivist, një koordinator të ish ushtrisë lindtare të Kosovës. Njazia ka qenë një ndër arsyet që une ju këmë bashku ushtrisë shlirimtare të Kosovës. Me gjithë bashkëvendasit tonë që jeshim këto në fshatë. A i ka qenë frymëzimi i jonë. Kja i ka bërë që Njaziu të ketë shumë përgjithësi, atë logjistike, përgjithësinë e rekrutimit të njerëzve, grumbullimit të mjetëve materiale
dhe luftën që është do shta pregatis për me marë pjis aty ku ka marë pjis në luftën e Zhegovsit, në betejën e Zhegovsit që ka qenë pjesë aktive. Na si lagje, si kemi pas 3, jemi 5-6 vetë që edhe ma vonë tani jemi kysh në luftë. Po gjatë asaj kohë, vendimin që me ditë na që na do të bëmë i regrotët, do të qëkojmë ushtarë, e kemi marrë një natë kur na ka tregu Njazia. Njazia nuk ka pushu, as ditën, as natën, gjithmonë ka qenë lëvizje. Në këtë dhomë, në këto prapa meje, atë natë jemi mbledh krejt në halla, lagja, edhe kemi marrë në vendim që na 4 vetë më rekrutu. Njazia ka qenë gjitha, Njazia në ka përqjet në destrit me automjetin e vetë, në ka dërgu në shtabë Mareft. Në këtë rrugë të fuqishme që e krijuam me Njazion dhe grupin tjirë, kaluan pothuajse të gjithë komandantët e zonës operative të tjera. Orientimi i Njaziut për luftën shlirimtare ka qenë një besim dhe një përcaktim dhe nuk ka mund të ndalë askush në këtë rrugë. Do të duheshin ditë dhe natë të gjata të flisja për të ndjerë Njazi. Ai ishte frymëzues i imi për të shkuar në luftën ushtrisë shlirimtare të Kosovës. Nga ai e mora edhe atë guximin, frymëzimin që ma dha ai, për me rrëtë pushkën, me dalë malë, për me shiruën venin tonë. Nuk me ndonim ma të jetonim pa liri, as me familje, as me pare, as me kur gjë. Me ndonim vetëm mas lirijës me menduve për jetë. Deri sa lirohet Kosova, ne nuk kemi pas mendim e tjetër. Kush jep jetën për atë dhejon, jeton edhe pas vdekjes. Njaziu ishte fjalë pak, punonte në heshtje, në rekrutimin e ushtarëve të ushtrisë shlirimtare të Kosovës. Djemt më të mirë të kësaj jone, Njaziu Osmani rekrutoi. Por as familja e tij nuk ishin në dieni deri vonë për veprimet e tij. Po Njazin e kom kuptu se gjahër më ngajke ishke gjithmonë në aktivitetet ndryshme, edhe njëherit e kuptova se në shkollë shkajke për gjitho ditë, mirë po bas shkollës a përsëri hopke, edhe njëherit njëherë dikur e vejta thësh, Njazin qalvo me punën të anë, ti në shkollë dhe ma po më ngarëshëm. A do me të reguta se i kom fillu të edhe onë qëshën ma ta ushtartu që kësë edhe onë jëmë bashkan gjitë me ta. Dhe filloj njëherë të tisa shokë fillu në ardhën të kërkojnë edhe në shpe, edhe pe aty i të ma e kuptova se Njazia ishte ushtarju që kësë. E poshna që hetë ke ka pak, dhe ishna mos shko gjatë një jam. Jo, dhe kena unë, jo, heqë, mos u bërë marak, heqë se ke. Dhe nuk shkoj, të ke une ju. A e ditë shna ke që po shkon. Zemra ma ditë ke që po shkon, se e po shna. Që po shkon, a di po hedh. Dalë ke, thirëshin. Se u kona i ti për imbyllën edhe ti për besnik. Nuk ka post dëshirë, mi shprej senet në gjdo aspekt ose gjdo njerë ju mi tregu. Se jenë konë nështë në atë ku njerës mujnë me ditë që jo konë problem për këto gjara me fullën haptas. Gjatë periudës i luftës, si një 9-vjeçar, unë ende kam kujtimet fresta nga rastet me Dajnjazi. Vlenë përmendet fakti që gjdojrë kër ishim ofër, aji përvec se ndonë të fletorët dhe lapsat për neve, gjithashtu na orientonte edhe shkrimet me tematika kombëtare me qëllim që brenda nesh të nxiste atë dashurinë që nga moshat më të reja. Po më kujtuhet shumë mirë, ka qenë fillimi i morsit, po më ndita nuk më kujtuhet, më duket ka qenë e mërkur apo e ejte. Edhe më ka morë ajnë telefon, ka qenë pas dite.
unën, edhe kemi biseduar, edhe e kum pyetë se si është gjendja atje dhe si po kaloni. Më ka përgjigjur edhe më ka thonë se ka janë gjërat këtë në rregull, edhe për çdo gjë mos ki problem se këtë mirë jemi. Tani e pyetonë çka është problemi, vëllai jam thash se si e kemi mundësi, na mundesh më largu prej aty e me dalë dikun në Maqedoninë, në Shkup, apo pa marë parasysh, mundësi tani e kemi për më të largu prej aty. Edhe mu ka përgjithë shumë shkurt, nuk më kalon me full drejten as fjallën të imë fund me kry, ta për këtë gjona tha, s'kem qa fullum, se tha, unë e tha, këtu tha jam, e tha saj, për këtë fëmijëve të mi, e di tha ku i loa ta fëmijë, edhe se kom tha të problem heq tha. Tha, mirë që ju kam juve. Edhe me atë fjallë tani, për këtë qëllim nuk ka full ma të i për. Me ftesën e njerëzve smonit dhe gjithë bashkëlitetarve, bashkëbesimtarve ti, kërkem e kërkuve që ta bujmë një takim zbashku me zonën operative të Karadokut dhe pikrisht 3 ditë para ofenzimet i gjithë shtabi ka qenë në udhën e Njazio Smonin. Plëste mas shumë për liri, se thashtë shpesher që liria është afër dhe liria pa gjak nuk fitohet. Shtëpia e familjes Njaziut ishte kthyer në shtëpi bazë për ushërinë çlirimtare të Kosovës. Oda e kësaj familje mbonte, ushqente e strehonte bitë më të mirë kësaj toke. Që ishin nisur për të dhënë gjithçka, edhe jetën për lirinë e Kosovës. Këto në afedije dhe kombrejtje, asë njëherë nuk kam një të nëzgat. Oda të dërë, ka qenë mbushën, edhe me ështarë dhe me tëri që i sjelke në gjithëfar do kohë. Me kujtohet shumë mirë, kur kemi shku grupi madhi ështarëve në shtëpinë e Njazijët, nuk në azin të shtëpia. Ishin shumë një grupë maj madhë i uniformuar, kohë shumë e mirë, e shkëlqyshme, kur nuk e haraj atë kohë. Popullata na priti si është mas miri. Dhe e kam bullu një teritor mjaftëgjar. Organizimi klandestin i juni ka qenë i domosdoshëm, nga se vetëm kështu ke mujtë me fitu në teren dhe hapsiren me pushtu ne. Mund të them se dëshmurët kanë bërë të pamunduren që me organizu popullin, me sensibilizu, me qenë të gatshëm për me i kap armët, edhe ashtu numër pak. Po kështu që kanë qenë, kanë sjellë më të madhen. Filloj tani edhe me partjen e ushtarëve, edhe pjallët e ti në gjderë më tha se ti do është i qesh, gjithmonë e pregaditën, se në gjithë të kohë vi në ushtarë, edhe pa bukë, edhe pa veshëmbathje, asë njëherë nuk duhet të largojnë pikturët. Gjitho herë isha edhe onë, shmanë në gashme, edhe pse kisha fëmine e vogël, një po, asë një herë nuk jam tërhik nga kjo puna që më obligoj Njazia. Ne mbajmë kujtimet matë mira nga Njazia Osmani, një njëri i edukuar, një njëri besnik e cili kureja fjallën din të mbaj. Kejtve, la e ka një mu, kejtve, se jo vitë shpijës vetë e mahalës vetë. Këtëve ju ka një muë. Vizionin një njeriu reflekton brendësinë e zemrës së tij. Njazio Osmani ishte një vizionar i madh. Dhe gjithmonë e dinte brenda vetes se liria do të vijë, por jo pa gjak dhe pa lutje. Zakonisht kur bisedoj ke me njerëz, me atë psikologjinë e tina gjithmonë arrikem i bindë njerëzit se
çështja e Kosovës do zgjidhet shpejt. Na nuk kemi besuar ato sanë, po them sinqerisht ose koha është as i saj. Ai na thekë neve shpesh herë, djem, komo bo ushtria ju. Komo bo policia, keni më pas shumë mira ky shtet, komo funksionon ky shtet shumë mirë. Po na nuk kemi besuar atko, po sot ato që ka thonë Njazia sot, ato sot kur un jam vet pjesëtar i FSK-s, kem kushere, kem gjallar, kem ket kjo hon ka plot pjesëtar të FSK-s që sot e trashëgojnë në rrugën e UÇK-s që ne kalon brez më brez këta. Gjithmonë na ka ful. Domethënë për të ardhmen që do të vjetë detliria. Njazia është krenaria e kësaj jone. Ai ka qenë çdo herë frymëzues edhe ka dashur as shumë lirinë. Edhe ka sakrifiku as shumë për këtë liri, ma në fund edhe jetën e vete edhe për këtë dit. Unë asniherë, kërë kisha Njazin, asniherë nuk kam e friksome. Bilom, gjitho herë jem kanë shembol në shpi, asniherë nuk kam dalë në marë. Sepse të kja, gjitho herë të rrim në shpi, unë e qëfar do kohë e vi dhe ju mbroj. Edhe me të vërtet, asniherë nuk kam di frikë nga askosh, kërë ishte Njazin. Dëshmorët janë njerës më të mirë të një veni, sepse ata për më bo dëshmorë për zile. Jo çdo njeri edhe ata që kanë qenë luftë e kanë patin të jenë dëshmorë. Këta i dëshmojnë kohës se për ta fitu lirin është dashtë edhe të vdise. Në themelet e këti shteti, veni tonë i kemë gjakun e dëshmorëve. Lësë të matë shumë për liri, se thashtë të shpesher që liria është tapër dhe liria pa gjak nuk fitohet. Njazia ishte fjallë pak, por kishte vepra të mëdha. Ofanziva sërbe mbi pozicionet e UÇK-s ishte e madhe dhe brutale ndaj popullatës duarfare. E që ishte në ikje e largim të tmerrshëm. Sepse njësitet të vrasës e sërbe në zonë të gjërë rrëfimi, zjarri e dhune, pa përjashtim, shtinin me rafale, bombardime dhe shpërngullin e zhvendosin me dhun banorët e asaj zone. Njaziu nuk ndajti duar kryq, edhe pse e dinte se po të shkonte brenda në fshat, ishte e pamundur të dilte i gjallë, pasi që armiku tash e sa kohë ishte në kërkim të Njaziut. Por Njaziu Osmani me këmbë ngulje u kthye nga mali në fshat për të shpëtuar popullatën. Është plimi që ai bëri me qëllim që populli shqiptar të ishte i lirë. Në kohën kur Adveu ishte në rrezik dhe thirrte bejtë bija të tij që t'i delnin Zot, Taj Njazeju përgjigj thirrjes duke u rreshtu në radhët e ushtrisë lirimtare të Kosovës, ushtri të cilës i qëndroi derisa ra në altarin e lirisë që kjo tokë e ky popull të jetën të i lirë. Në këtë vendin a zatet me mësusin Njaze. Unë i mdallë në pikë fshatit, i marrë dhe në pjesën në thamë. Kër i mërëshet e në livad, mësusin Njaze e këmë fa nërë në këtë vend. Edhe këmë marrë të mësusin Njaze. Në zatet me ta, këna biseduhe, më ka pyten hetem, tha adis, është që ka poshtë në fshat. Është poshtë në fshat, është katuni, është djegë, në thoi, atë është gjysa katuni, atë është e këmë fa kër janë djegë. Tash po edhe ka në ardhën pjesën në tana, karat e bërkës, tash i pashtë, tash kër i kadlën shatorat, edhe në pjesën e shtovë nësë tash i këmpa të hi. Edhe me Njazien këtu kina bisedue, Njazia më tha hetem, më tha unë, tha dëna me ra, tha poshtë, tha mi gjithë populatën. Tha mi da, tha spak i pleqë, thmi, graçka e në me i bo bashkë. E moshën shaja në rini, mi shpërnda mës doke në konë dy qefë se është rrezik për ta. Me këto fjallë me Njazien, që i kina biseduhe këto, Njazia gjithu kanë optimist me shku poshtë. Unë i këmë thanë, thash, mës shka ma poshtë, thash, se te këtë nga qitu i këmë pa, thash, është rrezik. Njazia mu ka drejtu me këtë fjallë, tha, unë, tha, e kam obligim moral, tha, që dëna me shku, tha, që këtë punë me kry. Edhe mu ka drejtu mu, hetem, tha, te, tha, me këtë armë. Tha, mës gabot që lesh i pare, tha, se është rrezik, tha, se suni mbrojna populatën. Tha, në vetëm në që se rrezikohesh vetë, bo një qarë në vetit, te e din ma mirë që është vepranë. Njaziu me shokë,
Me 15 prill i dhan kuptim luftës son që bëm a dit dhe bashk me flijimin ata janë margaritart ma të shmushum jo vetëm për ne shokt por për të qëtë popullin. Beteja Zhegovcit mori shumë shokt të tjerë ndërta ishte edhe Njaziu i cili idenë e ti e materializoj me flijim. Në 15 prill 1999, në mbrojtje të popullatës, hera për të mos vdekur kur dëshmori Njazi Osmani. Përhumbja e tij ishte një dhimbje e madhe dhe krenari në të njëjtën kohë për të gjithë Kosovën. Këj a kanë, shumë a kanë, gjalli mirë a kanë, shumë se kejtë të që kanë, ka 5 gjemi këm pasë, këj maj mirë a kanë. Falë ke kejtë e u drejtaj ke me si cilin, se jo që me thamë vishë latë të bëjë, po kejtë e u drejtaj ke me si cilin. Dhe po ashtu nuk din dorëzohet e momenti i vrasjes ti është momenti që na ka godit shumë si bashkëluftar, por njëkohësisht na ka bë edhe më të vetëdijshëm se lufta jonë duhet të vazhdohet, duhet nxirret haku i Njaziut dhe i gjithë dëshmorëve dhe duhet të fitohet lufta. Ne shok, meton keq pa një shok, radhët tona meton pa një luftetar dhe krejt mesi jynë met pa një adhetar të dëvëtshëm, pa një mësus të mirë i cili edukon të brezën këtë frymë. Ai, më shkaj se më shkaj, se e ditë shna që po hetë, po e ditë shna kejtë, zemra ma, më thejke zemra ka dhejke. Që atë të shkuke, hecke. Një nënë e cila në vazhdimësi në vizitat që kemi pas ne, ka pas momente kur edhe ajo në ka shprej ne ngushtime, sepse ajo thoshte ju këni mbet, pa një shok, unë e këmë bërë shumë djemë, sepse ju një krejt djemë të e mitë, tani me që ishim shok të djallit të saj. Brenga e vetme Njaziut dhe shumisës tonë që ishëm ushtarë ishte sasia e vogël armati. Jam shumë krenarë që kom pasë shokë Njaziën. Këtu prehet edhe Njazi Osmani, i cili ka qenë pjestar i ushtrisë qirimtare të Kosovës në brigaden 171 të kadrizikat të zonës operative të Karadakut, e cila pjesën e veprimit e ka pasë këtë zonën krejtë për prapa nishë. Lavdi qëfë veprës tina dhe jam krenarë me punën e tina që e ka bënë. Prandaj, fitoria jonë është në saje të angazhimit dhe të rënjes heroike të Njaziut, të gjithë dëshmorëve tjerë dhe tani ai bashkë me bashkëluftarët prehet i qitë në varrezat e dëshmorëve këtu, e që ne gjithmonë do ta mbajmë kujtimin e freskët për te, sepse dëshmorët janë ata që nuk vdesin kur në memorien e popullit tonë. Njazi Osmani solli portretin e luftëtarit të lirisë, gjaku i tij skuqi atë flamur, që sot palon mbi trupin e tij në kohën e dëshmorëve. Do mbetet i paharruar kujtimi për të.
njerëz se njerëziu lindin për të mos vdekur kurrë, duke na lënë ne të trashëgojmë atë për të cilën vaj jetën. E tregoj edhe shoqënisë, edhe familjes, edhe rrethit se si duhet ta dheu në fakt edhe me pushkë, edhe me pendë. Njazi Osmani ka pas disa cilësi, të thami, që i nevojiten i njeriut. I njeriut mi pas ato cilësit mira. Ka qenë humanitari fort, ka qenë trim, ka qenë adhëtor, ka qenë intelektual. Përgjithsisht mendoj se Njaziu ishte njëri nga ata gurë themeltarë që sot është vënë kalane e madhe të pavarësisë së shtetit tonë, të lirisë, të ardhmërisë, të brezave. Ai u sakrifikuan kohën kur ishte shumë i vetëdijshëm, në një moshë shumë të pjekur, dhe guximi, gatishmëria e tij për të flijuar është një mesazh shumë i fortë për ne, se flijimi për atë dhe është gjë më e shtrejtë. Dua ta theksoj faktin se ndikimi i Dajës Njazi për mua nuk mbetet vetëm në fushën e profesionit të cilin e kam zgjedhë, por në përgjithësi të jetës, në përmjet parimeve dhe qëndrimeve që ai kishte, ndër të cila dua ta theksoj për kushtimin dhe kujdesin ndaj familjes. Ai ishte njëri që ishte i afërt me të gjithë në përgjithësi e me familjen e veçanti. Ishte një njëri me humanizm të madhë, sidomos ndaj njerëzve me nevoja, duke pas parasysh kohën në vitet e 90-ta në për cilin po kalon të populli shqiptar. Një element tjetër shumë e rëndësi është përkushtimin që ai kishte ndaj profesionit të mësimdhënësit në kohën kur populli shqiptar po përballej me barbarin serbe, për kushtim të cilit i qëndroi besnik deri në momentet e fundit të jetës tij. Cilja e fundit, ndoshta më e rëndësishme, është flijimi i tij që kjo tokë, ky popull të jetonte i lirë. Pra njerëz, këtu që gjendet, është dashur me dhonë pak më shumë se jetën. Në të gjitha shtetet e botës, dëshmorë ka, gjithandaj, për me fitu lirinë. Po këta është dosh të bëjnë organizimin nga hiqi dhe të bëjnë një ushtri e cila është përball me një ushtri shumë të madhe. Unë si bashkëshorte e Njazi Osmanit jam krenare dhe ndjej veten aq fort të lumtur të cilën ishte dhe do të jetë gjithmonë në zemrat dhe familjet e tona, si dhe një herit lavdi gjithë dëshmorëve të rënd dhe Njazi Osmanit bashkë me shokët e tij. I paharuar dhe tjetë kujtimi për të, lavdi për dëshmorin Njazi Osmani, është krenaria jonë. Lavdi dëshmorëve të kombit, lavdi Njazi Osmanit. Kështu që lufta jonë vazhdonë dhe kuptimi krejt asaj që për çka është fliju Njaziu, është nëse ne e bëjmë shtetin të tillë, me ushtri, me siguri, me ekonomi, me shëndetësi, me arsim dhe me gjitha tjera. Uroj që amaneti i Dajës Njazi dhe gjithë dëshmorëve të kombit të cilët atë shumë e deshën Kosovën sa dhe i falën jetën të bëhet realitet. E amaneti i tyre është përgjithësia jonë e përbashkët pa dallime. Lavdi veprës së Dajës Njazi dhe gjithë dëshmorëve të kombit. Me 15 prill 99 në Gadish, Kishnapolin, Sllakovc, në Obunov. Erdhi një lajmi zi. Ikni burra gra e fëmi, ikni burra të përpjet, në që kënë më mbështet. Shpej 2 orë kanë kalue, të tërfshatrat njën rëthue, krisën pushkët o me det, dilë të tëmë dhe e rëndzet. Dite ajte ka ague, në zhëgocë Njaziu ka shkue, dhe me shtabin me bisedue, qka me bon o si me veprue. Në Gadish o të një shpatë,
hasit rini në disa gjelat. Gjelat korbat e Serbisë, e zunë mësusin e historisë. Ore korbat e Serbisë, mos të flikësoni grafe mi, burë me burë, ja që ku jam, këto fjalë Njaziu i ka thënë. Korbe zinit jënë befasue, heroizmin Njaziu që i ka të regua. Atëherë Njaziun ata na e vranë, u thavë dura gjakatare. Në shkollën fillore ku ka punue, i tër kolektivi është u bue, dhe një zëri kanë propozue që emrin shkollës mi andrue, me pakzu me emrin Njazi që kur mos e harrohet vepra e tij.